frika përgjithsisht nga vdekja, frika nga vuajtjet që mund të shkaktojnë në organizëm një virus që ka mbërthyer mbar botën dhe që ka izoluar totalisht Italinë. Kjo e fundit me vendim qeverie, dje në mbrëmje ka mbyllur kufit me gjitha vendet botës edhe konsiderohet si vendi i dytë më i prekur me koronavirus. Kjo ka shtuar edhe më tej frikën, duke qenë se ne jemi shumë pranë Italisë. Po si mund ta përballojmë ne? Si mund të aktivizojmë vetë ne apo mendimin e një profesionisti mekanizmat mbrojtës që të mund të jemi të qetë për të përballë kësaj sfide të madhe edhe në rastet se do të prekemi nga koronavirusi. Kjo është shumë e rëndësishme dhe gjithkohës bëhet thirrje për të ruajtur qetësinë. Po si ta ruajmë këtë qetësi? Për këtë arsye kam ftuar sot në studio mjekën e njohur psikiatre zonjën Ariana Reli. Përshëndetje, mirëseerdhët sërish në studion e lajmeve. Mirëdita, mirë se ju gjej. Faleminderit gjithmonë për ftesën tuaj. Është kënaqësi gjithmonë t'ju dëgjosh juve profesionistëve në një situatë të jashtëzakonshme që hera e erës përfshin vendin tonë. Pas tërmetit të 26 nëntorit, tani në Arafatit përjetojmë një tjetër ngjarje që gjithashtu trondit psikikën tonë edhe kemi nevojë për ndihmë për t'i përballë kësaj situate. Bëhet thirrje për qetësi. A mundet të ruhet qetësia në një situatë si kjo, zonja Areli? Në qoftë se ne e mendojmë këtë situatë si sigurisht si një traumë tjetër që sulmon edhe njëherë mekanizmat tonë psikik, atëherë secili nga ne do të përfshihej në një lloj frike, që sigurisht ka të bëjë me një gjë të panjohur e cila nuk dihet kur të sulmon, si të sulmon, deri ku të çon dhe përpasoj nuk di dhe si të mbrohesh në kuptimin e asaj që përveç masave që sugjerohen, çfarë tjetër të bësh për të krijuar një mbrojtje të dytë në mënyrë që mundësia të minimizohet akoma më tepër. Konsiderohet normale deri kur kjo frikë është sigurisht në lidhje me arsyetimin sipas këtij mekanizmi, por te i kalohet në masën kur kjo frikë amplifikohet shumë dhe përcillet tek njëri tjetri, dhe duke ditur se ne jemi të ndryshëm dhe reagimet tona janë të ndryshme, kjo frikë mund të përshkallëzohet shumë deri në një panik kolektiv, Arsat na dëmtoj. Ashtu siç ne pam edhe në Itali kur u sulën nëpër supermarkete, por jo më larg se dje edhe Ndodhi dhe këtu, po. tek ne, duke harruar që ne në tentativa për të siguruar një lloj mbrojtje tonën dhe për të siguruar ushqimin që është ajo primaria për cilën ne duhet të sigurojmë si më thënë mirëqenien edhe fizike, harruam që po nëse kishte dikush simptoma ose të ishte bartës, ne harruam që mund të prekeshim që atje, në ata ambient të Fix. mbyllur. Dhe në të gjithë këtë histori, ne harrojmë dhe gjën tjetër dhe kryesoren. Ne kemi në dorë një gjë dhe vetëm një gjë, që të mbrojmë imunitetin ton duke mos ngritur kaq shumë shkallën e ankthit, e cila ka dhe arsyetimin tjetër. Ashtu sikur se ne na vjen informacioni dhe nuk kemi kohë fare ta analizojmë, po e marrim ashtu siç na vjen dhe kështu frika jonë ngrihet dhe intensifikohet akoma më shumë, po ashtu ne kemi një të menduar ndryshe, që është i menduar i pozitiv, që kjo është një viroz që i ngjan shumë virozave të stinës. Një viroz e cila nëse ke imunitet të mirë, do ta përballon. kalosh pa problem fare, bile edhe nuk të kap fare kjo viroz, Mund mos kesh edhe simptoma fare, fare nëse 80% e organizmi rasteve s'kan. e mbron shumë mirë. Për fatin e madh, fëmijët dhe moshat e reja nuk preken. Por mund Gjë të që jenë do thotë që bartës. këto janë, mund të jenë bartës, por këto janë dhe mosha më aktive, e cila në kontaktet e përditshme mund ta transmetojnë ke njëri tjetri, por duke qenë se janë edhe më të fuqishëm për ta përballuar, por dhe grup mosha më pak e prekur, kjo gjë do të thotë që niveli i pandemisë së këtij virusi nuk do jetë kaq i lartë. Atëherë, moshat më të prekura, që janë Mosha e moshat tretë. deri artrike ose moshat e treta,
Për fatin e mirë, një pjesë e tyre vërtet janë aktive, por pjesa tjetër nuk kanë shumë aktivitet për shkak edhe të sëmundjeve të kronike apo problematikave të tjera. Dhe këto janë moshat më vulnerabël. Po, dhe këta, kjo lloj moshe, a ka fuqin psikike t'i bëj ball këti informacioni i cili e bombardon dita ditës edhe për këtë mosh është e tmerrshme, sepse kemi të bëjmë me vdekshmëri në moshën e tretë. Ato ndjehen shumë fish më të kërcënuar nga ky sulmi këtij virusi, kështu që prap na del për detyrë ne që jemi bitë e tyre apo nipri dhe mbesat, që ti asistojmë ato fort, por edhe këtë në mënyrë të zgjuar, sepse duke qenë se e vetmja rrezikshmëri e madhe e kësaj epidemie është që ky transmetohet shumë shpejt. Kështu që ne duhet të gjejmë mënyra inteligjente dhe të shëndetshme të ndihmës që duhet japim kësaj grup moshe. Për shembull, telefonatat tona nuk duhet të mungojnë në asnjë mënyrë, sepse kështu ata i dim fare mirë problemet që sjell, jo vetëm vetmia, por edhe të qenit i sulmuar nga një armik tashmë i dytë. Kështu që ata fillojnë edhe ndjenë të konsideruar. Ne e themi shumë shpesh që pleqëria është si fëmia. Kështu që tani ata duan të përkdhelen, qoftë me fjalë, qoftë edhe duke mos i traumatizuar me shumë lajmet. Dhe kujdesja i tyre nga afër mund të realizohet përsëri, sepse ka plot blerje që mund të bëhen online tani. Kështu që ne mund të porositim për ta dhe shumë bukur një zinxhir që respekton gjithë këtë masat që duhen për të mos u transmetuar, po ashtu do t'i tregoj atyre kujdesin ton nga jashtë. Kështu që ata duhet të ndjehen tani tamam në qendër të vëmendjes dhe të karikohen me këto impulse pozitive, sepse pikërisht kjo është e vetmja gjë që atyre mund t'i servirim për t'i ndihmuar sadopak në mënyrë që mbrojtja e tyre të rritet. Është e vërtet kjo që ju sa po thatë, ne të tjere tani duke qënë në këtë mesin e artë, por jo më pak të rezikuar, sëpse edhe mosha, edhe rinia, edhe mosha rritur e mesme, gjithashtu është prekur, ka patur raste të prekjes nga koronavirusi. Me gjitha të duket si kur këto dy mosha e përbalojnë më mirë. Thash mesi artë duke patur parasysh moshën pediatrike, pra fëmijët, dhe moshën të moshuarve pra. Fëmijët nuk preken ajrësa mosha e tretë, por mund t'jenë bartës të kësaj sëmundje. Ajo që i ka atmeruar fëmijët, me sa unë kam kuptuar duke qënë vetë nën, është izolimi që do duhet të kenë tani, pra mbyllja e shkollave. Dhe qëndrimi në shtëpi po, edhe njërë tjetër, për erë të dytë, pra endë s'kishen kaluar traume, e tërmeti tani ju duhet të qëndrojnë në shtëpi. Si duhet tjetë, po edhe ata marin informacion lidhje me koronavirusin, për shumë djalim që është 12 vjeç, për ditë dhe vjenë më tregon, se qëfar ka dëgjuar edhe kur unë nuk jam me të. Si duhet tjetë mardhënja jonë me fëmijët, që ata ta minimizojnë sa do pak traume që mund të kenë? Ne me sa duket jemi përfshirë kaq shumë në këtë traumë, sa unë duke ardhur për në punë sot, në çdo bisedë që njerëzish që i këmbeja rrugës, ishte kryefjala koronavirusi. Dhe sigurisht, kur kjo është në biseda me një bashkëbisedus, o të rastësishëm o shokot, imagjino brënda shpis se sa kjo fjalë mund të bëhet vrastare psikologjike për këta fëmi të cilët, përveç se ne ja kemi servirur virusin si një gjë vogël, që do kaloj, që kryon ca simptoma si të gripit të zakonshëm e tjerë e tjerë, duke par panikun tonë, ata fillojnë dhe e egzagjerojnë në reagimin e tyre, sepse të mos harrojmë që prindi është një model, dhe prindi shikohet nga fëmia si një person që në fakt dëgjohet pak, por shablonohet shumë shpejt, dhe ato mund të shablonojnë sjellje anksioze tonat, dhe kjo mund të jetë kosto shumë e lartë për shëndetin e tyre në një kohë të dytë. Dhe janë po këta fëmi, dhe në fakt e gjithë popullata, po aq më tepër fëmijët si persona më vulnerabël, që kanë dalë nga pasojat e traumës që krijoi tërmeti, me sigurisht dhe me ndërhyrjet që u bën me ditët e pushimit, po që
Po këto ditë pushimi mund t'i zgjojnë që janë element përsëri të traumës, mund të zgjojnë disa ankthe të cilat ne i kemi menduar të tejkaluarat e ata, qovë dhe të vetja jonë, flasim për fëmijët, po edhe brënda nesh është ai fëmija. E vërtet. Që gjithsesi po, reagon me këto mekanizme psikologi. Por fëmija, pa dashë për shumë, mund të të thot një fjali të kësaj natyre. Pse është pushim sërish do bjerë tërmet? Pra, ende nuk ka superuar traumën e parë. Traumën e parë dhe tani... Kjo traumë e dy tani mbi vendoset e ke para... Pa tjetër që mbi vendoset, sepse ka disa element, do më thënë, jo vetëm të kësaj periudës të pushimit, që kërë që donë motamo, njësoj, do më thënë, por dhe të reagimit të prinderve, që atëhere i ishte shumë i shkurtër në kohë, do më thënë, por shumë intens, ndërsa tani duket sikur gjiron dhe gjiron rota e stresit në të njëjtën pikë, do më thënë, dhe po këto fëmijë kanë hyrë te këto ingranazhe dhe vazhdojnë të amplifikojnë ato pak mekanizma të ankthit që në këtë kohë sapo kishin filluar të marrin veten. E kuptoj. Çfarë duhet bëjmë zonja Reli? Si duhet sillemi me fëmijët tanë që t'i qetësojmë edhe të bëjmë të mundur që ta superojnë edhe të traumën e parë dhe të dytën? Duke qënë se tani edhe tek masat parandaluese janë jo domosdoshmërisht vetëm mbyllja, por dhe kalimi i kohës në hapësira të hapura në natyrë, ku ajri është shumë i pastër, i oksigenuar mirë, natyra vetë, janë impulse që duhet ja servirin fëmijëve tanë tani për të bërë këtë lloj kompensimi përsa ka dekompensuar gjendja mekanizmat e tyre. Fëmijët më të vegjël sigurisht duhet të vijen duke vizatuar, duke i komentuar ato vizatimet e tyre, duke i dhënë ne një shpjegim këtyre vizatimeve që atyre t'i vi shumë më butë ky lloj problemi, t'i servire domethënë si një situatë që ne jemi një skuadër dhe ne do t'a kalojmë të gjithë bashk ashtu si që kemi kaluar shumë e shumë gjëra. Të mos përmëndet shumë tërmeti, sepse është një gjë që dikush që fëmijët kanë ca mekanizma shumë të çuditshëm, bëjnë si kur harrojnë, por e kanë aty dhe në qëse ti ja kujton, atëhere fillon edhe exageron në angthin e vetë. Pra të mos duhet për shumë që do t'a kalojmë bashk si që kaluam tërmetin. Kjo të duhet të ndonë. Do terma apo emocione që një prind i ka evidentuar dhe ja referon të kaluarës, në këtë situatë nuk këshillohen. Edhe këto komentet mes prindërve ose në një familje le të bëhen, mendoj unë, në orët e vona kur fëmijët janë në gjumë. Pra, nëse dëgjojnë që ushtuan rastet, o bobo ushtuan rastet, të mos i komentojnë në sy të fëmijëve. Në sy të fëmijëve dhe mundësisht tashti është koha që ato që ja kanë mohuar çufon t'i vinë me kartona, me kukla, tani letë vazhdojnë, sepse duhet vërtet devijuar kjo energji negative drejt diçkaje që atyre u pëlqen dhe që kanë mundësin që tani që janë boshta. E vërtet, ajo që unë gjykoj ndoshta mund sjell në të ardhmen vërtet panik, se kjo fjala panik ka një keq përdorim, mendoj unë, në publik. Ende nuk është parë panik në fakt tek njerëzit, është një frikë e madhe, se simptomat e panikut ne dim janë ndryshe nga kjo që ne shohim. Është thjesht një frikë e madhe, por le të supozojmë rastin se ky moment do të vijë, sepse mund të ketë një përhapje dhe mund të ketë vetë karantinim, që do të thotë një familje do duhet të qëndrojë izoluar brenda shtëpisë së saj, sepse mundet që të gjithë anëtarët e X familje të jenë të dyshuar ose edhe të infektuar. Aty do të krijohet një situatë e pazakontë për atë familje, sepse ndërsa do të jenë të infektuar, nuk do të kenë askënd që do duhet kujdeset për ta. Si mendoni se duhet të përballohet kjo situatë, se mund të mungojnë ushqimet për shembull? Po dhe izolimi aty brenda në shtëpi, e vetëm njërin tjetrin, dhe të gjithë janë të infektuar, parashikoj që mund të jetë një situatë dramatike. Shiko, në qoftë se vendoset qetësia dhe pranohet fakti, atëherë gjërat zgjidhen shumë më mirë, domethënë. Për shembull, nga kë
pakën vështrimi im, nuk isha, nuk e kisha çuar në përmendje këtë pyetje, por unë do ta shikoja një situatë të tillë si një më në fund një qëndrim bashk, gjë që mungon në shumicën e rasteve tashmë në familjet tona, dhe të diskutimit të gjërave që ndoshta nuk do kishin marrë kur kohën e tyre për të folur apo për të gjetë një zgjidhje. Gjë e cila vërtet duhet bërë për të, sigurisht për të zhvendosur nga fondi i kësaj energjisë që ne të gjithë kemi, të mos ja japim negativitetit, por ta mbajmë për gjërat pozitive. Dhe për sa i përket ushqimeve, ne kemi një lloj ne shqiptarët vetëm për ushqime, domethënë nuk lejmë njëri tjetrin pa bukë. E kemi solidaritetin, bile duke bërë shaka me kolegët e mia, po thoja, "Ua, u turrën të gjithë nëpër supermarkete." Un nuk e kam problem fare sepse jam e sigurt që disa nga njerëzit e mi kanë barë edhe për mua do t'i trokat në derë dhe do shkoj t'i zi derë se nuk kam kohë të shkoj të blej, domethënë. Kështu që e gjitha kjo, frika ime më e madhe, e di çfarë është? Cila? Në qoftë se përhapet ky paniku dhe ne dyndemi drejt dyerve të spitaleve, apo me ngulm kërkojmë që të bëjmë këtë analizën, sepse dyshimet tona ka lloj-lloj reagimesh, ha? Dyshimet tona janë kaq të forta sa unë pa tjetër jam e infektuar dhe duhet këtë lloj paniku, kam shumë frikë. Dhe ne nuk do t'i lëmë kohë personelit shëndetësor që të merret me raste që vërtet kanë nevojë për ta. Si mund të ndodh kjo, e keni parashikuar që mund të ndodh. Po dhe mund të ndodh, domethënë sepse në këtë lloj ankthi që ne ja transmetojmë pa dashje njëri tjetrit, atëherë vërtet mund të përshkallëzohet, mund të ngrihet shkalla e piramidës deri në pikën që zgjidhja vetme është vetëm një zezë mbi të bardh, prova e koronavirusit, e kam apo se kam. Kështu që në këtë rast është i bashkangjitem thirrjes që bëjnë specialistët herë mbas here që vërtet ne duhet të kërkojmë ndihmën atëherë kur mendojmë dhe kemi përfunduar të gjitha zgjidhjet që ne mund të bëjmë nga vetja jonë, domethënë. Prandaj dhe është mirë që të ndjekim çfarë ata këshillojnë në mënyrë që në këtë skuadër të madhe të gjithë të bëjmë rolin ton sa më mirë që t'ja dalim siç ja kemi dalë gjithmonë. Ne shqiptarët vërtet e themi që jemi të fortë, por edhe e kemi treguar që jemi të fortë, kështu që sigurisht që është një gjë që do t'ja dalim pa tjetër. Faleminderit shumë që ishte dhe mua në studio, gjithmonë shumë kënaqësi t'ju dëgjosh. Faleminderit. Faleminderit punë të mbarë. Faleminderit. Bëjmë një shkëputje publicitare, rikthehemi sërish pas pak live në News 24.